Më seriozet dhe misteriozet njihuni me tre shenjat më të ndrojtura të horoskopit. Dafuria. Dafuria është një nga shenjat e zodiakut që gjithmonë dëshiron të bëjë të tjerët të ndihen mirë dhe të qetë, por kjo shenjë e horoskopit është mjaft e turpshme dhe më shumë preferon të dëgjoj çështjet e të tjerëve sesa të flas vetë. Dafuria ka nevojë për kohë dhe durim që të ndihet e sigurt dhe të shfaq vetveten. Akrepi. Akrepat janë misterios dhe sekret. Edhe pse ata janë një nga shenjat më të fuqishme të horoskopit, ata gjithashtu janë të qetë dhe të turpshëm. Akrepat vendosin mure sepse në të vërtet kanë frikë se nëse hapen do të lëndohen. Akrepat janë nga shenjat më të turpshme të zodiakut, ndaj edhe kur ata duken të ashpër dhe të pasjellshëm, qëllimi i tyre nuk është asnjëherë i keq. E vetmja gjë që duan është të mbrojnë veten e tyre. Bricjapi. Bricjapi njihet si një nga shenjat e horoskopit më serioze dhe më të rezervuara, por ajo që nuk dihet për të është se gjithashtu ka shumë ndrojtje dhe turp. Bricjapi e ka paksa të vështirë të shfaq veten në prani të njerëzve të rinj, por kur është i rrethuar nga miqtë ai mund të jetë shpirti i festës, ndaj e vetmja gjë për të cilën ka nevojë kjo shenjë e turpshme e zodiakut është të ketë pak kohë.